E vërteta absolute është që në 90% dhe më shumë, të atyre që i bëjnë me një anëtar një votë, janë me një kandidat. Pse? Sepse ata që kanë peshë dhe nuk janë sigurt në fitore, nuk hyjnë. Po marrim rastin e Meremes, se ato tjerë që nuk janë në PD fare. Po marrim rastin e Meremes. Meremja është në PD. Meremja ka bërë një garë. Ka marrë 43 vota. Mirë. Bravo i qoftë që bëri garë, e përgëzoj në qarkun e Durrësit dhe ka marrë këto vota. Tani, për të kandiduar Meremja që të drejtojë ty dhe demokratët, duhet të ketë disa prova të tjera, sepse përndryshe gara nuk bëhet qesharake.